Vazhdojmë me pyetjen e radhës. Selam aleikum për hoxhën e nderuar. Hoxhë jam mbuluar këtë vit elhamdulillah. Jam 14 vjeçare, por babain e kam xhahil. Ai vazhdimisht akuzon se familja e nënës më ka mbuluar me zor, sepse ata janë fetar praktikues fesë. Nuk e lejon në shtëpi ezanin, nuk e lejon vëllanë të falet, sa herë që e thërras të falet me mua, ai e ndalon, nuk e lejon të lëshohet sure në shtëpi. Ka shumë sjellje arrogante ndaj nënës, vëllait dhe ndaj meje. Allahu, Allahu na faltë, por nuk mundem ta respektoj për nuk mundem ta respektoj babain siç kam pasur respekt për të më herët. Cila është zgjedhja e duhur që unë vetë të sillem me mirësjellje dhe butësi ashtu siç më mëson Islami? Allahu të shpërbleftë dhe të ruajt. Eselamu Alejkum. Wa alejkum esselam wa rahmetullahi wa barakatuh. Nuk ka dyshim se respekti i prindve është prej obligimeve nivelit të lartë. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Thotë Allahu subhanahu wa taala, Allahu ka bë obligim që të adhuroni vetëm Allahun dhe menjëherë mas adhurimit të Allahut ndaj prindve të silleni mirë. Wa in jahadaka En tushriku, nëse ata të polemizojnë, nëse thojnë me bë shirk Allahu subhanahu wa taala, për të cilën nuk ka argument, fe la tuti'huma, mos i ngo. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, kurse në çështje të dynjas sillu mirë me ta. E kjo është përkufizimi më i thjeshtë dhe më i saktë. Prindrit duhet me i nderu e me respektu. Por, nëse ata kërkojnë diçka për haram, bash hiç s'duhet me i ngu, hiç. Ose për shirk, ose për kufër, ose për gjynah, ose për me lon ibadetet, aty, aty bash nuk duhet me njoftë hiç, as baba, as nona, as kërkun hiç. Për shkak se aty njifet vetëm urdhni i Allahut subhanahu wa taala. Wa sahibhuma Fi dunya ma'rufa, por në çështje të punët e dynjas duhet m'u sill me ata mirë. Sa i përket çështjes të fesë, nuk e ngon kurrgjë hiç. Sa i përket shërbimeve të dynjas, duhet m'ia ofrua shërbimet që ashtu qysh kërkohen. Po nuk e du, po nuk e don, normal edhe ka drejt mos me dash, një mushrik që e pengon djalin e vet me fal, po kush e don këtë bre? Që pengon çikën e vet me bo fe, tash qysh, qysh, qysh ka mundësi me dash njeri, po këto duhet me urrejt. Mirëpo, urrejtjen duhet me pas të menaxhume, edhe me u munue me bind, me fol me babën e me nonën, me fol me argumente, kjo është jeta e jonë. Dhe në jetën tonë, na bojna qysh dojna, jo ti. Me dasht të falna une, me dasht të falna ajo është çështje për mua, jo për ty. Nuk ka drejt asnjë prind kërkun në botë me i thonë fëmijës vet ti s'ki drejt me fal. Qysh s'ka drejt me fal? Pastaj një prind me qët nivel të edukatës të na prit fëmija e vet me më respektu, po ku të respekton ty kërkush kështu? Kthehesh me kqyr veten herë çfarë çfarë negativi je. Edhe pse Normal duhet me kon i gëzum, elhamdulillah që djali falet, çika falet, don mbulesë, don me kon e moralshme, don me kon shembull, me kon sikur gratë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sikur besimtarët e para, e me i bo pengesë. Kuna me i bo pengesë fëmijës tanë, është logjika shumë e ulët. Është logjikë shumë e ulët me, me, me e pengue në adhurim, me pengue në fe, Fëmijën tonë, në vend se me konë që me nxite, me ndihmue, nëse s'falet me thonë ej çu falu, nëse s'mbulohet me thonë ej me mbulesë se s'bën, të u kthye prapë situata, për këtë, inshallah Allahu subhanahu wa taala të forcon ty në fe edhe vllaun. Prindët duhet me respektue në maksimumin e lejushëm fetar, Përveç në çështjet të cilat kanë të bëjnë me gjynah ose mos falet diçka, ato s'duhet me ngu hiç, edhe nëse e urrejnë kurrgjë të keqe s'ka hiç për shkak se e urrejnë për shkak të atyre pengesave që t'i bën për fe, edhe kjo është krejt mrena ligjit sheriatik, edhe ai për me e hek këtë urrejtje prej fëmijës vet, duhet me hek sjelljen e vet. të arrogancës vallahu ala wa alam.